Vlezën dhe motra, lavdit madhit Zot, kina e boni të mundun, t'jam rrim kësaj dite, kësaj sofret madhe bujaret Allahut. Me rastin e 25 vjetorit të lirisë së besimit në vendin ton, Komuniteti Musliman i Shqipërisë, në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, shfaqi dokumentarin premier, Hafiz Sabri Koçi, pishtari lirisë së besimit. Duke ju referuar vlerave që përçonte si simboli liderit të drejtë dhe besimtarit të devotshëm, kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, Skënder Bruçaj, theksoi se Hafiz Sabri Koçi ishte njeriu model që gërshetoi në personalitetin e tij me vlerat e besimit dhe ditit i mbroj ato në kohë të vështira të regjimit komunist. Në këtë 20 vjeçor të lirisë së besimit po përkujtohen figurën e Hafiz Sabri Koçit, i cili ishte njeriu model që gërshetoi në personalitetin e tij këto vlera dhe ditit i mbroj në kohë të vështira, duke sakrifikuar 20 vjet nga jeta e tij, por në jetën kohë duke ruajtur dinjitetin e një besimtari dhe njeriu të mirë. Kësia ti, Hafiz Sabri Koçi, Allah me shiroft me sinceritetin për kushtimin e ti të plot dhe me dëshmërin që ka reprezonte, u bë për shqiptarët simbol i liderit të drejt. Besimtarit të mirë, mikut me të afrën, atëtarit të flakë që dhe tamurtar i rëmërkëmi se lera e njerëzore në vendin tonë. A i nuk kurse o asgjë për ruetjen e shtirin e normave morale islame, duke luftuar aq egërësisht nga diktatura e shtetit të vetëm ateist në botë. Me mbindjen e tij në besimin e pandutur të Zotit, ai nuk i nënshtrua heresisë komuniste, por sakrifikoi vitet e jetës e tij për të shpërndarë zërin e së vërtetës. Gjithnjë në fjalën e tij mishirohej qartë dhe në mënyrë më të thellë dëshira dhe përkushtimi ndaj fesë dhe adhëllit. Vërmëtaria e tij nuk përfisoi vetëm në çështje fetare. A ishte një përfaqësues i denjit i pushave arsimore e kulturore, si dhe një biri të devotshëm i Azdheut dhe kombit. Hafizi nuk preshte se kujtuari rëndësinë e respektit ndaj tjetrit që mendon dhe jeton ndryshe, e bashkëtesës dhe harmonisë ndërfetare, e domosdoshmërisë që çdo besimtar duhet të jetë njëri i dijes dhe i veprës, dhe se dashuria për Azdheun dhe kombin buron nga dashuria që kemi për Zotin. Ministrja e Kulturës, Mirela Kumbaro, vuri në dukje se nuk është e rastësishme që një personalitet i besimit islam, si Hafiz Sabri Koçi, ndërthuret në historinë e vendit, duke i bërball një prej periudhave më dramatike të saj. Nuk është e rastësishme që një personazh si Hafiz Sabri Koçi të ndërthuret në një moment shumë të rëndësishëm të historisë rronë të Shqipërisë, por edhe të dalin nga një nga periudat më dramatike të historisë saj, si që është periudat e diktaturës. Dhe kemi një muaj të rëndësishëm që është muaj nëntor, ku ka ndodhur shumë gjare të rëndësishme në historinë e Shqipërisë, dhe një prej tyre është edhe momenti i lirisë së besimit, që është nëntori vitit 1990. Dhe jo më kotë në Shkodër, një qytet shumë i veçantë për, jo thjesht për Shqipërinë, po besoj për gjithë kulturën kombëtare. E pra, fal një njeriu si Hafiz Sabri Koçi, ne jemi këtu sot për të gëzuar atë njeri që ata sakrifikuan jetën, për të gëzuar rreth parë lirin e mendimit, lirin e fjalës, lirin e besimit. Ndërkaq, myftiu i Kosovës, Naim Tërnava, tha se të rikujtosh figurën e Hafiz Sabri Koçit, do të evidentosh një të kaluar të hidhur në aspektin fetar, por edhe triumfin e besimit për të ardhur në një ditë lirisë dhe tolerancës fetare në vend. Sigurisht që të rikujtosh figurën e Hafiz Sabri Koçit, do të rikujtosh një të kaluar të hidhur në aspektin fetar këtu në Shqipëri, i të një qendje e tillë për afër ishte edhe në Kosovë dhe në vise tjera të banuara me shqiptarë. Mirë po të rikujtosh figurën e Sabri Koçit, do të thotë të rikujtosh edhe shpresën edhe ardhmërinë e sigurt të besimit në Zotin si të lirë, ku çdo njëri prej neve, kudo që gjendemi,
të premosim bindjen tonë në shpirtrat tanë, duke respektuar besimin e një tjetrit, duke qenë shembull për botën se si duhet të respektuar besimin. Ndaj, ne jemi një këmbë jo shumë i madhë, mirë po kemi vlera jashtëzakonisht të mëdha, të cilat mund t'i ofrojmë edhe këmbëve më të mëdha. Drejtori kulturës në komunitetin mysliman shqiptar, Genti Kruja, theksoi faktin se ngjarjet e 25 viteve më parë janë quajtur me të drejtë triumfi besimit, triumfi i lirisë mbi frikën. Me atë forcë besimi, nga zemra mira banorët e shodës, myslimanet kreshterë, guxuan dhe sfiduan regjimin më të egër pas sutës së dytë botërore, duke kryer ceremoninë e para pas 23 vitesh ndalimit të plot të meshës dhe faljen dhe faljes së gjumas së parë në gjallin e plumit. Do t'ishte pikrisht Haxhat Isa Bej Koçi, i burgosur për më shumë se 20 vite nga regjimi komunist, a i që do të mbante predikimin dhe do të faljen të gjuman e parë para 25 vitesh. Mira e mira njerës kishin bushur të gjithë sheshin pra gjamis si loborët qatit e taratët e shpire për rrëmë. A ditë i gjithë qyteti ishte në këmbë. Lajmi ishte përhapur në çdo familje, në heshtje dhe tashmë ishte fakt i krye. Besimtarët mysliman dhe bashkë me to të gjithë qytetarët pa dallim feje, do i ktheshin riteve fetare. Në dokumentarin me skenar të gazetarit Genti Azizi, janë shfaqur për herë të parë pamje të rihapjes së xhamisë e Tembeut më 18 janar të vitit 1991. Dokumente historike, intervista e dëshmi për njeriun, i cili pas 20 viteve burg gjatë regjimit komunist, u bë priesi dhe pishtari i lirisë së besimit, si dhe pamje nga rihapja xhamisë së Plumbit më 16 nëntor 1990.